أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم Falëndërimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fejnë e vërtet dhe të vetme të pranuar, na e shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi vulën e pejgamberisë të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndarshme. Amin. Xhamati nderuam, ne sot inshallah taala në këtë ligjërat do të trajtojmë ngjarjen e një personit, e një sahabiut të cilin pejgamberi alayhis salam e përgëzoi me xhenet, por që është i panjohur në literaturën islame emri i tij. Nuk dihet kush prej sahabëve ka qenë ky person, por vetitë e mira, punë të mira të cilët e bën këtë person që të jetë prej xhenetlive, na bëhen me dije përmes këtij hadithit të cilin do ta paraqesim para juve, ku do të shohëm se pse ky person, ky njeri, u përgëzu me xhenet prej këtë botë. Dhe këtë hadith e përcjell Enes ibn Malik radiallahu anhu, dhe thot se një dit ishim duke ndejt në xhami me pejgamberin alayhis salam. Ishim duke ndejt dhe pejgamberi alayhis salam tha, tash tha, në këtë moment do të hije ka dera një njeri që është prej xhenetlive. Dhe ne tha u kthyjm ka dera dhe e pam, tha, një njeri i cili kishte marrë abdes edhe hynin xhami. Ditën e dytë, prap pejgamberi alayhis salam, pasi e kishin fal namazin dhe rrishin ndonjëherë në xhami dhe i këshillonte, tha, tash tha do të hije ka dera një njeri që është prej xhenetlive. Dhe njerëzit prap u kthyen ta shohën kush do hije sot. Dhe kur e pan kadera e xhamis, hini çaj njeri që kish hi ditën e djeshme, thot i njëti person. Dhe përsëri edhe ditën e tret, pejgamberi alayhis salam duke ndenj xhami ju tha shokëve të vet, tash tha kadera do të hije tha një njeri që është tha prej xhenetlive. Dhe thot ne u kthyjm kadera dhe e pami njëti person, çeçaj njeri. Dhe ne sahabët tregojnë se nuk e kanë njoft atë njeri me ndonjë punë shumë të madhe. Sepse ne njerëzit ndonjëherë i paragjykojmë sendet. Ne mendojmë se njeri shumë i mirë është vetëm ai që falet shumë. Po, harrojmë ndonjëherë se mbrendësia është shumë e rëndësishme se punët e dukshme që duken. Dhe ne ndonjëherë për dikandin mendojmë se është njeri shumë i mirë, ama ne nuk e dim të Allahu si është ai njeri. Nga ana tjetër dikandin
Mund të mendojmë se s'osh njeri mirë, ama te Allahu është njeri mirë. Prandaj, neve si njerës, nuk na lejohet që të paragjykojmë për njerëzit tjerë. Neve nuk na lejohet që të gjykojmë të tjerët ku do t'ijen, a do t'ijen xhenet, a do t'ijen xhehenem. Ajo nuk është punë e njerit, ajo është punë e Allahut. E përderisa xheneti dhe xhehenemi janë punë të Allahut, nuk na lejohet neve të përzihemi në punë të Allahut. Nuk na lejohet neve që t'i marim dorë tona kompetencët e Zotit, atë që është punë e Zotit ta folim ne. Nuk është e jona. Po, është Allahu, ai i cili shpërblen me xhenet dhe dënon me xhehenem. Dhe këtë zguxon askushi ta tejkalojë kufinin e vet. Ne për dikantin mund të mendojmë se është njeri shumë i mirë. Po tha pejgamberi alayhiselam në një hadith tjetër, tha dikush i tha bën punë të xhenetlive gjatë pjesës të madhe të jetës vetë. Po në fund tha i vjen tha caktimi i Zotit dhe ai tha devion dhe fillon bëje punë xhenemlive. Edhe vdes me punë të njerëzve të xhenemit, edhe përfundon në xhenem. Po dikush tjetër mund të bëje punë të cilët duken si punë të xhenemlive gjatë pjesës të madhe të jetës vetë. Po në fund thot i vjen caktimi i Zotit, edhe ai ndryshon, kthehet ka udhëmir, edhe fillon të bëje punë të xhenetlive, edhe përfundon xhenet. Pra, ne mund të mendojmë se ne vallai na nudhën e drejt. Un jam njeri mirë, unë e si kam bëu keç kërkujt, krejt jetën time jam fal. Edhe në fund devion, prishet njeriu në fund edhe meriton xhenemin. Po dikush ndoshta gjithë jetën e ka çuar devim, vjen fundi e pranon islamin, kthehet në rrugë të mirë, bëhet njeri i mirë edhe fiton xhenetin. Prandaj e jona është që ne mos me u përzi në punë të Zotit, sepse shpërblimi dhe dënimi do t'i përfshije gjithë. Nuk jemi ne ata që do t'i shpërblejmë njerëzit apo do t'i dënojmë njerëzit, por jemi gjithë ne të cilët do gjikohemi prej Zotit. A kemi qenë të mirë apo kemi qenë të këshi. Dhe ky person, njerëzit nuk e kishin njoft shumë me punë të mdhoja, por një prej sahabëve të cilët ishin prezent aty në atë mexhlisin e pejgamberit alayhis salam, që e quheshin Abdullah ibn Amr al-As. Ky Abdullah ibn Amr u interesu për këtë njeri. Tha, kush është ki njeri që tre herë më rënd, kur hin ka dera, pejgamberi alayhiselam thot, ky do të jese për xhenetlive. Çfarë punë boj ka ki njeri? Çfarë punësh e dalloj kanë këtë njeri që ki qenë ka për xhenetlive prej në këtë dynja, a ne njerëzit tjerë tha nuk e njohëm shumë punën e ti. Nuk është publike si puna e sahabëve tjerë të cilët i njifshin për punë të mdoja. Këtë nuk e njifshin. Tha, si është e mundshme? Dhe Abdullah ibn Amr ju vëndu në bas këti njerit. I shkoj në bas deri të shpia. E pase ku e ka shpin dhe pastaj i trokitin derë. Dolaj e mirëpriti, tha oti filan, tha, unë tha, jëm i dhnu, tha, me babën tem. Jëm përla, tha, pak me babën tem, e nuk kom, tha, ku të flej, nuk kom, tha, ku të ri, a bon, tha, të mbësh, tha, konak. Tha, po, tha, i mirë se ardhët. Edhe ki njeri pa njofshëm e morë në shpinë e vetë. Abdullah ibn Amri kishku me qëllim vetëm të ashojë qëfar punë është bënë, jo se ish përla me babën e vetë. Ai punët mirë i kish me babën e vetë, po thjeshtë e kish bënë një arsuetim sa të hije mbrenda e të ashojë qëfar punë është punon kë njëri. Se kjo ka qenë interesimi sahabëve xhamat.
Kur përdikonin pejgamberi alayhiselam ka tregu një veti të mirë, këto kanë shku ta shohin çka bën ai që të bëjmë edhe ne. Kjo është cilësia e muslimanit. Kur ta shohim se dikush është në udhë mirë, ta shohim edhe ne ta marrim një tabiat mirë. Nëse njerëzit e lavdojnë dikondin, ta shohim çka bën ai njeri. Pse e lavdojnë kët njerëzit? Pse krejt katundi e duan atë njeri? Ta pyesim, ta shohim çka ka. Po valla e pas ka çket tabiat. Ta bëj edhe unë qatë tabiat. Pra, të marim vetit e mira, të marim gjanët e mira për një një tjetrit. Edhe, qëfar ndodhi pas taj? Ki ndejt, thot Abdullah ibn Amri, që ndrova, thot, të ki njeri, thot, tre dit. Tre dit, thot, isha misafir. Dhe natën, tha, kur shkojshim, tha, me flejt, tha, këtë person, unë mendova se pele sa qohët natën gjithë natë falë namaski. A më tha nuk u falët e tha gjithë natën. E falëm jacin, tha shkum të shpia, ra me flet, edhe deri në namazin e sabaj, tha su ka qu. Po tha natën, tha kuru kthefte, tha në krahin e ndrojte, dhe vazhdimisht tha bojte dhikër, thujte Allahu Ekber. Dhe mbrenda tre ditve tha nuk e ndiva, tha një herë të fole dhe një fjalë të keqe për dikandin. Dite e dytë njëjtë, ditën tha shifsha më s'po agjeron, nuk agjerojte na file diçka tepër. Natën pra për sëri tha e falëm jacin, derin sabat tha nuk u qu tha të fale namaznate. Dhe për tre ditë, unë tha nuk e pash se ai bën diçka tepër. Se ai bën diçka me cilën ti ka përceje njerëzit tjerë. E çka e boj ka këtë njeri xhenetli? Pse pejgamberi alayhiselam thotë për këtë xhenetli, a ky nuk u duk kanë shumë punë të mdhoja, si mendojshin njerëzit. Dhe pasi u bën tre ditë, se është adet i muslimanve, që misafirit tre ditë, e kanë arabët edhe sot e kësaj dite, tre ditë më se pysin misafirin pse ke ardhë. Dhe tre ditë e ka misafiri hakin e vetë, tre ditë derën e ka qelë. E, mbas tre ditëve, i bojmë pyqje, po kush i jeti, si i jeti, qka puna, pse ke ardhë, a kje dhe një nevoj, a kje dhe një pun tjetër. Dhe thot, tre ditë muslimanët prejnë këtë për nga mirë të al-islam dhe ato vendet të cilët e kanë mbajt traditën islame, e kam pas derën qelë për mësafirin. Dhe kjo i bo një tre dit, dhe pas i kalu në tre dit, tha, o ti filan, tha. Unë tha, të të thom drejten, nuk jëm përla, tha, me babën tem. Asë nuk kom pas, tha, do një problem, tha, me babën. Po unë tha, isha në gjami, tha, me pejgamberin, alayhiselam. Edhe ish një grup i sahabve. Dhe duke ndejt tha ne me pejgamberin alayhiselam, pejgamberi alayhiselam tha tash tha do të hije ka dera një njeri që është xhenetli. Dhe ne tha e kthyjm kryen kur ka dera tha hin e ti. Dhe ditën e dytë, edhe ditën e tretë, tre ditë më rënd pejgamberi alayhiselam na thoi te tash do hije ka dera një xhenetli dhe tre ditë më rënd tha kur e kthyshim kryen hinshe ti tha ka dera. Dhe mu tha, më interesoj se ti qenke prej gjenetlive. Po du ta di, qka t'ka bo ty gjenetli? Dhe unë tha erdha tha, që të ri afër teje, dhe i bana tre dit, që të shoh, qka punon ti? Qfar pun është mira bon, që ti boj edhe une? Ama tha, unë tha e pash, se ti tha nuk bojshe shumë pun. Ti tha e falshe jacin, bishe me flejt, dhe derin sabatha nuk u qofshet falish namaznatës i në qërët. Tha, qka të bënd, tha, ty i ma te përse ne? Tha, pun të mija, jënë, tha, që këto, tha. Dhe Abdullah ibn Amri, e pas e skandë një përgjigje tjetër, u që të shkojë. Pas ju këthyt atje, kë njeri pa njofshëm, tha, ndalu, tha, pak. Tha punë të mija, tha, jënë që këto tha qka i ke pa, tre ditë që këshu tha unë e që jetën, me që këto punë. Po tha, unë tha, kur tha nuk e mashtroj tha dikandin. Një veti, tha, unë tha, kur tha nuk e mashtroj tha dikandin. Edhe dyta tha,
kur nuk kam thazili për dikujt që Zoti i ka dhonë dënit mirë, unë ta lakmoj pse ai e ka atë mirë. Që këto tha unë i kam thënë ndoshta që më kam bo të jenë të pranume të Zotit. E Abdullah ibn Amri çka i tha në fund? E tha që këto tha jënë dy punë të cilët ne tjerët tha së një kina bo. Ne tjerët së një kina bo, kina dështu të qëto dy punë. E gjemat, do njëherë ne mendojmë se namazi shumë dë nashpëtoje. Dhe ne mendojmë se valla unë fali shumë falem. Ej, disa fali na file, fali namaz duha, fali namaz sunete, fali namaz nate. Aba, do njëherë veprimtarie shumë, mund t'je se shumë pak në krahasim me problemet e zemrës të cilët mund t'i kese një njëri. Ne ndo njëherë ndoshta mendojmë se ina shumë të mirë, pse falmi e pse agjërojmë, a nga ana tjetër kemi defekte në zemrë të cilët i kemi karshi njerëzve tjerë, që mund bëhen sebep në i hupin edhe sevapët të cilët i kemi bëhen. Një prej aty në punëve të këqia, që njerit mund t'ja hupe sevapët është edhe zilia. Çka është zilia, xhamat? Ti ta xhelozojsh dikandin pse Allahi i ka dhonë të një të mirë. Allahi nuk na ka dhonë këtëve barabara, po? Dikujt i ka dhonë pasuni ma shumë, dikujt i ka dhonë mesatarisht, dikujt i ka dhonë ma pak. Në pamje, Allahu na ka dalu këtëve. Dikush o majnal, dikush maj shkurt, dikush maj traosh, dikush maj hol, do të kretë jemi ndryshe. Në shëndet nuk jemi ketë njëtë. Dikush e ka një smundje tjetër. Dikush ka dëshira tjetër së një mbrije, do në fmi, s'ka fmi, tjetëri ka shumë fmi, s'di që ka të bëjë fmive. Tjetëri ka fmi, ka probleme me fmi, do të problemet ndryshme me si cilin që të hunë që është bëjsh muhabet, ka dë një telashe, ka dë një dertë, ka dhe një problem. Njerëzi pa halë, pa probleme, s'ka. Gjithë e ka ndo një siklet. Po ti me ndonë për tjetrin sa ju knaqë. Ha, se ti kje problem, dhe kure zatek tjetrin dhe abe ti ju knaqë. Ti ju knaqë, po, ama pyte ajë qëfar probleme shka. Ndështë ajë ka probleme, matë mdoja se ti. Ama ti me ndonë sa ju knaqë. Pse, sa herë tjetrin, njerë e shë ma mirë se vetja. Njeri sa herë tjetrin e sheh më mirë se vetja. Dhe sa herë njerëzit njëndi që jave t'ju knaqe. Ti s'kje kur ti kështë e kam për dy një. Po, ama për ty. A e kini pa sa herë njerëzve punë e huju dukot ma e letë. Thët valla une u lodhave me këtë punën time. A ti u knaqe e puna jote e letë kini shkon. Po, sa herë e huju është ma e letë e jotja dukot ma e ratë. Si tha pejgamberi alayhiselam, njeriu që dënimin më të vogël në xhenem do ta kese, tha kur do të mirët një gjenemli, tha do t'i vëndohën, tha te kamë, tha gjaca zjarmi, aqë në dzefta, tha do t'i jënë, sa që do t'i vlojnë, tha trunë, tha si vlojnë, tha jemeki, kur e vëndojnë një bizjarmë. Dhe ki njeri, tha do thote, kërkushtot nuk e ka azapin sigurune. A ki e ka dënimin mat letë gjenem, mat letin, do t'on ma letë se ki s'ka, ama ki gjdo herë dërrije duke thonë, s'ka në gjenem ma keqë se une. Pse? Si cilit i duket e vetja ma keq, si cilit i duket e vetja ma rand. Ama, mës harojni, si cili ka probleme, si cili ka derte e telashe. Dhe gjemat, Allahus nga ka bo barabar as më pasuni. E tash dikushi e gjelozon tjetrin. Ka zili, thot, pse be Allah i ka dhon këti? Pse se më ka dhon mu, pse i dha këti i pasuni? Pse mu së më ka dhënë shëndetje, i smund, që e ki, kur një smundje s'ka? Ha, do thot, dhe kjo është e kur njeri ka zili. Do thot, e zilia është njeri mësja doje tjetrit mirën. Njeri doje që tjetri atë mirë që e ka ta hupe. Dhe ki knaqët kur e shese dikujt i shkon kesh masande. Nëse ka mbri dikushi, ki ka i natë. Pse be thot ki i hec puna? Pse be këti i shkon para? A kur e shes e i shkon keq, ki knaqët. E, thët që kështu duhet ki. Mire ka, ha si bot qefi, që kjo zili gjemat. Ki tabihat, është tabihat i keq në zemër. Ti sa dush falu, sa dush banu muslimani mirë, sa dush thuju njerëzve selam aleikum për udhe. Ama nëse në zemër e kjetë prisht,
Kështu i thot selam aleikum e qeshe namën zemër, thot inshallah që ti i hu pasunia, inshallah që ti i vdes e vladi, inshallah që ti zoti si e pëkurdën e vlad hajri. Do thot mendën e mban ka e keqa, që atë njeri ta gjeje vetëm keq. E kjo është tabihat që ty nuk bënd të mirë. Pra nëse ti mendon keq për tjetër, nëse ti mendon keq për tjerët, nuk do thot se ti e boj mirë. Nëse ti mendon keq për tjerët, edhe ti e boj keq. Pra ndaj çdo herë mendon mirë për njerëzit tjerë. E kur do mendojsh mirë, atëherë dhe Allahu do t'jape ty vetit mira. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kujdesta, kujdes nga zilia, sepse tha zilia tha i gjek tha sevapët, si i gjek tha zjarmi drujt. E kini pa, e shtin një drut math, në qimet, apo shvaret, shfar të koft, për disa minuta, digjet. Për disa minuta dhe bot hi, a me ke dru i fort, ke dru me nyja, ke dru i cili u dukte, ti se ne qajshën spat, e ke shti, zjarmi e djek, nuk e pyten a e qanë supata ajo. Zjarmi e bon hi për disa minuta. E qashtu i bon hi punët ati njeri që në zemër ka zili. Mola unë në gjoj, disa pun të mdoja bëj, shumë sadaka, shumë namaz fali. Po, ama nëse e kje zili në zemër, krejt mirët ti djek. Krejt mirët ti djek. Dikush i prej neve gjemat e mendon haram vetëm pi alkohol. Me pa dikandin të pi alkohol, o, haram i madh kjo. Po, është haram i madh. Me pa dikandin të vjedh, o, haram i madh. Po, është haram i madh. Ama, kur kemi zilin zemër, këtë e zonë kur gjonë. A, pe, së shumë problem. U dhe hunë gjënë muhabet, një sahat, dy sahat, qëfar muhabet i botë, për njëni tjetrin të fol keq mbas shpine. E, filani që kështu, filani që ashtu, filani me hajdu të lëke, filani me të rejme, me mashtrime, gajlet e huja. Dhe gjemat, ti të mendu se je i mirë, te i kritiku tjerët për gabimet e veta, vetë se ty të dogjën se vapët. Ty, shkuan se vapët, te mendu se ti je i miri, që rinë kafe, vetëm pin kafe e nuk përzijesh me të këqijet e tjerëve, ama të ndej ti të e bajt gajlin e huj, të i kritiku tjerët, ty se vapët shkuën. Prandaj zilia është një virtyt shumë negativ gjemat. Ne duhet të alargojmë nëse kemi zilin, nëse e shohëm vetën, si cilinë të analizoj vetën, nëse të vjen i natë, pse vlajot ka të mira, pse vlajton ti ka shku puna për para, nëse një kojshia jot ka pun të mirë, ka familje mirë, i ka jetën e mirë, dhe nëse ty në zemër djek, qet, keq, pse a i ka, pse a i kështu, pse mirë e une jo, ta dish se kje problem zemërën tante. Dhe lufto me zemërën tante diri sa ta heksh atë tabihat keq, se qaj tabihat dhe bot se beb të digjën se vapë. Tjetër virtyt, çfarë kishte ki njeri mirë, që pejgamberi alejhiselam na tregoi se ishte prej xhenetlive. Përpos që nuk kishte zili, ky njeri tha, unë tha nuk e mashtroj tha kërkandin. Dhe xhemat, sa ne njëni tjetrin e mashtrojmë ditësodit. Qoftë ajo na për punë, qoftë na për probleme tjera, sot dikush i don të jetoje me mashtrime. Sot dikush i prej kur e nis një punë e mban mendjen si të mashtroje, si të boje dallavere, si të boje hajdutllëke. Dhe kjo është tabiat i mirë. Nëse ne e mbajmë mendjen si ta vëdhë mishterin, ne e mbajmë mendjen si ta mashtrojmë mishterin, ne e mbajmë mendjen si ti bëjmë dallavere dikujt, si ta mashtrojmë dikandin. E ka anë tjetër, valla unë e hoqë asë një gjuma, thasëm hikën. Po ti ndështë asë t'hik asë një gjuma, ndështë asë një namaz nuk t'hik, ama ka anë tjetër mashtron njerëzit. Qëfar cilësi jo kjo? Muslimani mira, nuk ka islami vetë namaz. T'kishkan islami vetë namaz, Allah i nuk e zrit të Kuranin 600 fleta. Dek ishte zbrit vetëm një fjalë. Akimu salah, fal një namazin, vetë një fjalë dek ishte zrit. Edhe atë dhe nëzite në një
flet më e vogël se ç'kjo fleçka e komune. Ama jo, Allahu nuk e ka zrip vetëm një ajet ku thotë aqimu salat fal një namaz. Po zripi Kur'an në cilin janë 600 fleta me 6236 ajete. E gjitha këto ajete tregojnë për ndonjë rregull, ndonjë disiplinë, ndonjë karakter, ndonjë virtyt të mirë që duhet ta bëjmë dhe ato të cilët duhet largohemi. E nuk është Islami vetëm namaz. Unë do falem ka ana tjetër të mashtroj. Do falem ka ana tjetër të bëj hile. S'është musliman Allah kajo. Prandaj duhet jemi të vetëdijshëm se Islami kërkon më shumë se vetëm faljen e namazit. Namazi është shart i fes, po ka edhe shumë, shumë detale tjera të cilët e përbëjnë dinin ton. Po ashtu ki person e kishë një tabiat tjetër të mirë. Tabiati tret që u përmend këtë hadith, tha kur nuk folte kesh për tjerët. Gjumën e ti e kontrolon të mos fole kesh për njerëzit tjerë. Edhe këtë tabiat duhet ta kemi gjema. Gjuhën kujdes të gjuhën. Se shumë njerëzit tha pejgamberi alayhiselam, mas shumë ti që i qonë gjenem, tha është e gjuha. Nëse e kontrolon gjuhën e ke shpëtu vetë vetën. Dhe tha me një tekst tjetër, tha gjdo sabah, kur qohët tha trupi, gjdo gjimtyre trupit i drejtohët gjuhës, dhe i thot kujdes, se nëse ti devion, devion kej trupi. Andaj duhet jemi të vetëdijshëm, se si ne gjuhën tonë dhe të angazhojmë me fjalë brenda ditës dhe natës. Dhe e katërta që e pa, ishte dhikri gjatë natës. Vazhdimisht kur u rrotullon të natën, e ndrojtë anën, bojtë dhikër. Dhe është mirë xhamat edhe para xhumit, po edhe kur zgjohemi, çato dova të cilët i din, me elhamdulillah, kulu valla, dova të cilët i din, ajetin kursin ti këndojsh para xhumit, ato janë mbrojtje e njeriut prej çdo të keqe deri në sabah. Po edhe në sabah kur e këndon njeriu ndonjë dovë, si tha pejgamberi alayhiselam, kush e këndon ajetin kursi, do të jese mbrojtje deri në mbrëmje. Do thot, brenda gjithë ditës nëse e këndon para xhumit dhe pas xhumit, brenda gjithë ditës do të jesh i mbrojtët nga ana Allahu xheleshanuhu nga të këqijat të cilët mund të vinë nga bota e padukshme e shejtanëve. Allahu na mbrojt. Allahu na bof që ti kemi këto virtyte të mira dhe të jemi prej besimtarëve të sinqert. Inshallah Allahu Teala na bën edhe neve prej xhenetlive. Subhanallahu bihamdik, eshhedu la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.